çfarë kërkohet prej nesh. E para, mos e ul veten me gjunahe dhe veprat liga. E dyta, mos e ul veten nëse shkon të kërkosh diçka, po kërkoje koklart. Njëri i varfër por me dinjitet jeton i lumtur, ndërkohë që një i pasur por pa dinjitet nuk mund të jetojë i lumtur. Mes të mirave materiale dhe lumturisë ekziston një hapësirë ndarëse, zemra e njeriu. Nëse zemra e njeriu është e smur dhe e kalbur nga gjunahet, sa do të shumta të jenë pasuritë, njeriu nuk mund të jetojë i lumtur. Nëse zemra e njeriu ndihet e poshtruar dhe e ulët për shkak të gjunaheve, ti rrethojnë milionat, diplomat, karriera edhe postet. Prandaj mos e ul veten me tradhi, me korrupsion edhe rushfet. Mitmarsi në çastin që pranon të zgjat dorën dhe të marrë rushfet, është i poshtruar edhe i ulët, edhe pse në shtëpi shkon me xhepat plot. Në zemër ai ndihet i poshtruar. Personi që i jep rushfetin e kupton qartë që po ja jep një personi pa dinjitet dhe të ulët.